kanë themeluar i gjithë kombi shqiptar duke përfshirë të gjithë trevat shqiporse. Mm-hmm. Dhe kjo është ajo që e bën më madhështore këtë bibliotekë, pasi që çdo shqiptar këtu e ka një pjesë të shpirtit të vet. Domethënë, ajo çfarë bën më unike nga gjithë bibliotekat shqiptare është pikërisht kjo bibliotekë. Emira, ne kemi diskutuar edhe së bashku që nuk ka qenë fort e thjesht që të shkojmë deri këtu, deri tek hapja e biblioteke. Ju keni pasur probleme me godinën, keni pasur probleme me personat që nuk dëshironin që të hapni këtë bibliotekë. Si arritët në konkretizimin, përpos faktit që ka qenë një synim i juaj dhe unë të përgëzoj seriozisht për guximin dhe luftën e pandalur që ti personalisht ke bërë deri në hapjen e bibliotekës? Ashtu si që dini edhe ju që realisht biblioteka në fillim ka pasur për t'u hapur në katin përdhes të muzeut të alfabetit, për fakt ishtë kjo gjë nuk u lejuar që të hapi biblioteka atje, kishte shumë njerëz që vazhdimisht të pengonin këtë nisëm dhe ne vendosëm që për të realizuar këtë projekt, herdo kurdo duhet të punojmë në heshtje që mos i tregojmë hapat e ton të arshëm, se çfarë po punojmë që kjo bibliotekë, kjo nisëm të mos dështoje dhe fatmirësisht fal heshtjes kam kuptuar që vetëm duke heshtur punët e mëdha kanë sukses dhe fal heshtjes që kemi bërë gjatë kësaj periudhe në rrjetet sociale kemi arritur që sot jemi pikërisht në këtë bibliotekë ku jemi edhe tani drejt për drejt. Cili është kalvari i situatave që hasët, pra me çfarë u përballët gjatë gjithë kësaj situate që ne nuk kemi pasur mundësi të komunikojmë më së bashku? Kemi pasur një intervistë mos gaboj përpara 6-7 muajsh dhe më pas ju thatë që do vijoni nismën tuaj, do vijoni punën tuaj dhe ashtu bot në fakt dhe kjo është për të përgëzuar. Çfarë keni kaluar gjatë gjithë kësaj kohe? Në momentin e parë, kur domethënë u refuzua domethënë që të hapet biblioteka në katin përdhes, kjo ishte domethënë shkelmi i parë që hasa. Më pas ka pasur shumë shpifje, shumë diskutime, kush është kjo që të hap një bibliotekë, thashë themë se kush shndron prapa kësaj biblioteke, domethënë muhabet e boshe pas një kuptim dot të cilët ishin të shpikura nga njerëz të pa identifikuar që nuk e di ku ishte qëllimi i tyre sepse tentonin që këtë bibliotekë ta parandalonin, më pas edhe u zbuluan disa prej tyre se kush ishin në fakt ata. Domethënë ke pasur kontakt me ta, Emira? Ke pasur mundësi të asnjëherë dot. Ata njerëz gjatë nismës, prej kur ka filluar nismën, as nuk kanë dhuruar as libër dhe asnjë mbështetje në çfarë do lloj formë. Thjesht pas heshtjes time ata pasaj filluan edhe të hudhënin akuzat, të hudhënin shpifje. Ka qenë një periudhë dhe jashtëzakonisht. Cilat kanë qenë këto akuza? Akuzat më të shpeshta që të kanë bërë, Emira, cilat kanë qenë? Që ti i ke dëgjuar për veten tënde? Shkaku që unë detyrova të heshtja që ta mbroja kauzën time, domethënë ato thonin se kjo ka bërë keq përdorime me libra. Domethënë ishte diçka e pakuptim kur realisht librat ndodheshin në Prishtinë dhe në Tiranë. Të gjitha e libra domethënë të renditura ishin atje. Doja ndonjëherë të reagoja, të tregoja se mos shpifni kot si librat tja dhe ku ndodhen, por kuptoja që më e mirë është të heshtja deri në ditën kur të vinte dita për inaugurimin e bibliotekës. A kishte një barrë emocionale e gjithë kjo gjë? Gjithë kjo situatë që është krijuar? Çdo ditë të përballesh me sfida të reja ishte një lloj ankthi i pashmangshëm që të provlonte zemrën pothuajse gjatë gjithë kohës, përposi që të shoja veten, të shoja edhe njerëzit më të afërm, të cilët qëndronin pranë meje. Ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e frikshme dhe e tmerrshme, po ashtu edhe e maltretuar, pasi që pothuajse çdo ditë kemi qenë në terren, çdo ditë me plane të reja, çdo ditë me angazhime, vetëm që të vinte kjo ditë, ka qenë një ndër eksperiencat e mia më të tmerrshme, por edhe më shumë përvojë gjatë gjithë jetës time. Si kam parë banorët atje në manastir të gjithë këtë iniciativë që ti ke bërë? A mund të ndash disa nga përjetimet e tyre? Do të kalojmë më pas edhe tek eventi që ju keni bërë për urues. Manastirasit më shumë muhabitën dhe se si ndodhi në ditën e fundit kur vetëm se i gjithë qyteti domethënë e kuptoi se këtu po bëj inaugurimi i bibliotekës. Ishte disa telefonata që unë i njoh disa manastiras këtu, po pse nuk i informove? Domethënë pse nuk i informove që do të bëj? Emira, ndjesë që të ndërpres, e ke mbajtur të fshehtë deri në momentin e fundit këtë gjë? Po. Domethënë deri në momentin e fundit ne kemi mbajtur bibliotekën e fshehur, deri në momentin kur u hap shiriti dhe njerëzit më telefononin, Emira, si ka mundësi e ke mbajtur të fshehur deri në këtë pikë se ne nuk kemi informacion. Domethënë ishim të detyruar ta mbajmë të fshehur bibliotekën që për ta mbrojtur nismën. Biblioteka e fshehur u mbajt për arsye se ndjeshe pasigurt, Emira, mund ta dëmtonin, mund dëmtonin iniciativën tuaj? Po, ka pasur tentativa gjatë këtyre ditëve të para? Urdhëro? Ka pasur tentativa gjatë këtyre ditëve të para për t'u dëmtuar, për ta dëmtuar diçka shumë bukur? Kam pas vizitor pandërprerë, domethënë edhe para se të paraqiteshit ju, unë kisha mysafir të ftuar nga Shqipëria në bibliotekë, domethënë tani më gjithçka e qetë. Domethënë lufta më e madhe ishte derisa të hapej. Më pas është
mund pritë gjithë shka dhe presë akoma gjithë shka, por qëllimi ishte vetëm të hapi biblioteka, më pas është kam rote nëse vjen dikush dhe i bën diçka në saj biblioteka ose të ndojnë që ta mbyllin. Është bibliotekë, nuk është do një kazerë mushtarakë, o nuk di qëfarë. Në qartë, sa libra janë aty, Mira, në bëj një përshkrim të bibliotekës, qëfar libra është përmban, ju keni pasur një nismë shumë të gjatë që edhe ne ju kemi suportuar gjithë nga Shqipëria, nga kudo ku ka Shqipëfolës, ka suportuar në bibliotekë. Në bibliotekë janë diku 10.000 libra, por kanë betur 15.000 në Tiranë dhe 5.000 në Kosovë. Do me thonë, edhe 20.000 libra duhet vinë këtej në Maqedoninë e Veriut, këtu tani kemi vetëm 10.000 tituj, kur javë tjetër që vjenë, në përmjet një organizata jo qeveritare të t'isillim edhe libra që kanë betur atje. Ajo që farë është më interesante në bibliotekë, nuk e dija e kapë një do. Po, e shikojmë dhe është shumë e këndshme, po? Atje lartë kam tre libra që japi një domethënie shumë bukur, petar. Është me sharin buzukut në mes dhe është Kurani në anën tjetër dhe Biblia në anën tjetër, që domethënë shqiptarët pavarësisht religjioneve duhet të jenë bashkë. Andaj dhe kam vendosur me sharin e gjon buzukut në mes. A ka libra i... Po, dhe është për të përgëzuar gjithë mënyra se si ti e ke menduar dhe logjikuar, duke qenë që ne shuhemi për bashkëtesë fetare. Institucionet shtetërore, a janë njohur me hapjen e kësaj biblioteke? Qeveria është njohur me hapjen e kësaj biblioteke dhe ka pasur reagime nëpërmjet ndonjë statusi apo reagime tashmë në rrjetet sociale në marrin çdo sinjal. Ka pasur reagime nga ana e tyre? Asnjë reagim nuk ka pasur, ka pasur vetëm dy institucione që erdhën dhe përuruan bibliotekën, ka qenë Komuna e Tetovës kryetari Bilal Kasami dhe ka qenë kryetari Arben Taravari, të cilët erdhën dhe përuruan bibliotekën në ditën e hapjes, ndërsa askush tjetër më nuk erdhi as ta vizitoi dhe as bëi një reagim, siç potencuat edhe ju në ndonjë status apo çfarë do lloj qoftë. Domethënë nuk ka pasur as mbështetje, as reagim pas hapjes së bibliotekës. A ka libra historik që mundsojnë për gjithë atje të mësojnë gjuhën shqipe dhe historinë, teksa e mira ndodhet në bibliotekën shqipe në manastir, duke na treguar edhe ambientin atje. Un jam shumë e lumtur që ndodhet në këtë bibliotekë dhe çfarë do të na surprizosh, Emira? Çfarë libri mban në dorë? Kjo është Golgota e Shqipërisë, domethënë kemi mjaft libra kombëtar që kuzon e gjithashtu me libra historik. Këtu përndryshe kam një djep. Dhe simbolika e këtij djepit është që edukimi për komp fillon prej në djep. Meqense sa bukur e ke menduar, më pëlqen shumë. Ky detaj më pëlqen shumë. Domethënë edukimi për komp fillon prej djep, edhe kjo është simbolika për t'ju treguar të gjithë prindërve, pasi që manastira si vetëm se kanë filluar ta vizitojnë, duke përfshirë këtu edhe arsimtarët, që realisht edukimi për komp fillon prej tek djepi, andaj dhe bashkëpunimi më i madh im këtu në këtë bibliotekë do të jetë me fëmijët e manastirit. Kam një fat shumë të mirë që biblioteka ndodhet shumë afër shkollës dhe shumë ngjitur me konsullatën e Shqipërisë. Domethënë për të gjitha që duan pra, të vinë. Pra është dhe sigurt, është një ambient të sigurt, sido që të jetë. Jemi këtu në qendër, domethënë është qendra e manastirit. Ne jemi këtu në qendër, kemi ngjitur konsullatën dhe kemi shumë afër shkollën ku mësojnë fëmijët shqiptar dhe jemi përballë pallatit të kulturës. Nga ana tjetër, institucionet shqiptare ju kanë mbështetur në këtë hap tuaj, në mos gaboj ka qenë presidenti Barambegaj që ju ka suportuar në hapjen e bibliotekës. Më vjen keq gazetarë dhe persona të tjerë. Gazetar ka pasur pa fund bëthuajse të gjitha mediat e Shqipërisë ishin prezent në ditën e hapjes së bibliotekës, por vazhdimisht edhe në fillim të nismës e kanë mbështetur këtë nismë, por Bajram Begaj, për arsye që nuk i di të paqarta, nuk erdhi ta vizitonte bibliotekën, edhe pse ishte në agjencë të vinte të vizitonte që nga ora 12:30 deri në orën 12:10, por nuk e di çfarë ndodhi në momentin e fundit që nuk vizitoi bibliotekën. A ju dha një përgjigje që mungoi në këtë aktivitet? Pyetën të gjithë njerëzit, pasi që kishte edhe shumë studentë nga Shkupi që erdhën, se pse nuk erdhi prezent presidenti në hapjen e bibliotekës, po saqërisht duan edhe vetë studentët, pasi që në thash, eventi mbahej tek Pallati i Kulturës dhe presidenti ishte te Pallati i Kulturës, ndërsa biblioteka është ngjitur, domethënë përballë shumë afër me Pallatin e Kulturës, kur kaloi presidenti, studentët e kishin kërkuar që presidenti. Çfarë ta kuptojmë, presidenti ishte aty. Në bibliotekë nuk erdhi, por ishte në manastir. E qartë, çfarë mendoni se mund të ketë ndodhur që nuk ka ardhur në prurim? Akoma nuk di. Ka një prapavi politike sipas jush? Nuk e di asgjë dhe nuk dua të flas për diçka që nuk di konkrete. E qartë. Emira, dy fëmijë të vegjël na kanë rënë në sy, njërin e kemi sot, Teuta Hasajn do ta kemi pas pak në komunikim të drejtë për drejtë, vetëm 4 vjeç dhe ka bërë prurimin, ka bërë hapjen e kësaj biblioteke apo jo? Ja?
Po, ashtu si që po të nëqova edhe me heret, qëllimi edhe i gjepit që kam vëndu këtu, për të punësime do tjetë vetëm me fëmijet, pasi që rilindja e kombit fillon pikërisht me fëmijet e vegjel, edhe unë në për e u të së vogël dhe anikit të vogël, doja të të tregoja simbolikën se kjo bibliotek ju përket fëmijeve dhe ardhmi ashtë e fëmijeve, për ndrysha të u të ashtë një gotë shumë inteligente, dhe atë ditë ka marrë vëmendjen e të gjithë njerëzve, edhe që ishin politikanë që kalonin për tek Pallati Kulturës, është jashtëzakonisht shumë inteligjente dhe më vjen shumë mirë që Teuta sot është prezente tek ju. Teutën ne do ta kemi vetëm pas pak, regjia do të bëjë atë gati për ne, është 4 vjeç, nuk e dim sa do të ketë mundësi të na tregojë apo të na flasë diçka. Unë të falenderoj shumë e mira që të kisha për urime nga ana ime, për gjithçka që ti bën, për dëshirën e mirë që ke për shqiptarët edhe për guximin që ke si grua. Dhe jam e bindur që Shqipërisë edhe të gjitha trevave shqiptare i duan vajzat si ti. Faleminderit shumë Egi për këto fjalë kaq të çmuara. Respekte. Të përshëndes. Dy fëmijë me veshje kombëtare zbukuruan.